E hëna ishte një situatë dramatike nga zjarët në Grud Fush në Shkodër. 80% e banesave të fshatit jo të banueshme janë shkrumbuar plotësisht, 70 forca nga komuniteti dhe 2 zjarfikse nga Kopliku. Tha nën prefekti Hysen Hysaj që ndodhet atje, kanë arritur të shpëtojnë vetëm banesat e banueshme. Situata pas 2 orëve luft me flakët është përmirësuar, por dëmet janë katastrofike. 80% e banesave janë djegur totalisht, ndërkohë që nuk ka dëme në njerëz. Sot ka qenë një situatë krejtësisht e jashtëzakonshme, me disa vatra zjarri në kohë të njëjtë, çka ka vështirësu shumë punën e stafit të zjarfikseve tona. Duhet thënë që në orët e paradites janë përballë me situata alarmante për sa i përket zonës Postribës, Urës Shtrejt, Bërdicës ku jemi aktualisht, Velipojës dhe disa vatrat e tjera të cilat për fat të keq janë përhap me shpejtësi duke rreziku seriozisht edhe pronat e qytetarëve dhe ajo çfarë është më rëndësishme jetën e tyre. Deri tani, fal punës e jashtëzakonshme të zjarfikësve tan, gjithë personelit, është arritë që të dominohen këto situata. Së fundmit, njoftohem që është dominuar dhe situata në Postrip, është nën kontrol, është dominu situata në Velipoj, e cila tani më është drejtë zgjidhjes përfundimtare, vazhdon të mbetet pak problematike situata në Urën e Shtrejt, në një zonë pyjore, larkë për fatë mirë të panjesave, por gjithësësi metet një problematikë me cilën vazhdojmë të përbalemi dhe ku do të duhej prezenca e forcave, ndoshta e forcave të armatosura, për të hynë në një teren ku nuk arrin do të zjarfikset. Jemi në një situatë kritike në të gjithë qarkun e Shkodrës, kemi vatra zjarrit në Vilës, në Urën e Shtrejt janë 3 vatra zjarri që ka 3-4 ditë që po menaxhon, ka 60 forca ushtrie të repartit 10-10, ka zjarfikse, ka specialista punëtor të pyjores të komunitetit. Është shumë e vështirë për shkak të erave situata sot në fshatin Vilës në këto momente që flasim, sikur ka precipituar për keq. Situata e për vështirë është edhe këtu ku ndodhemi, nga Mali Hebe ka kaluar në Bërdicë. Si rezultat është krejt afër qendrave të banimit edhe shtëpive. Prioritet për ne në këto situata është garantimi i jetës së njerëzve dhe i pronës së tyre. Se zjarfikset e repartit Malsi e Madhe me në krye komandantit Besnik Hasaj janë vërtet heronj, pasi vetëm ndërhyrja e tyre ka arritur të shpëtojë shtëpitë e banuara të Grud Fushës. Duhet koordinim pak më i mirë i bashkisë Shkodrës për ta menaxhuar situatën dhe sidomos në pyllin dhe në malin e Vilzës. Unë isha vetë atje dhe situata me një menaxhim të mirë nuk do të kishim arritur këtu, sepse ishin të gjitha kapacitetet që sipas kërkesave të shtabit i kanë kërku në orën 6:30 kanë kenë aty dhe sot ja ku jemi. Jo, nuk e besoj se ka pas për bashkin pasi... Jo, besoj që ka pas me strukturat e shtetit koordinim më të mirë pasi bashkia Shkodër është prezente me gjitha... Atëherë duhet ta kuptojnë që bashkia Shkodër ka në kapacitetet e veta të gjithë personelin e zjarfikësve dhe mjetet e zjarfikësve të cilat sot kanë qenë në kushte ekstreme, në eficiencë të plot dhe duke u përballë me një situatë krejtësisht absurde, jashtëzakonisht vështirë dhe jashtëzakonisht rrezikshme madje. Janë rreth 35 banesa të pabanueshme që janë djegur, ndërkohë që 5 banesa ku jetojnë banorët kanë arritur të shpëtohen. Absolutisht. Që hekin ka.